tokë, një dylim tokë. Gjon, një dylim tokë. Një dylim tokë në shitje, jemi në kodër Rrëshbull, Rrëshbull. Jemi rreth 300 metra nga shkolla e Rrëshbullit. Sa është gjënësi e Gjono? Kemi gjenësi prej 27 metra, është e gjanë ballore me rrugën. Atë, 38 metra është e gjanë, 38, po këtu u bogin tre vile më Gjon. Tre vila. Pastaj këtu zonë është edhe zonë e studiume nga bashkia. Ti që do të investosh, Zonë për ndërtim, investoni të sigurt, për sa lek ishte kjo, Gjono? 40 mijë do shkojë. Kaq lekë? Kaq më shkoj. Për shumë- Janë dy tapijëshe nga 500 metra. Po këto pra që unë okazion, qa shkoni kot dhe më kot bleni toka. O, frima. Bleni toka edhe s'jeni të zot më ndërtu. Hajde bleje tokën këtu dhe ndërto deri në tre vila. Janë për dy vlezër ose për dy bacanak, se me dy tapi. Ashtu, e? Po, 500 njëra, 500 tjetra. Dy vlezër dhe dy Dy bacanok, Gjoni s'ka bacanok. Tash, Atëhere, deri në tre katë bëhon tre vila. Ja u kanë asfalti, shive. Ky- Asfalt. Ja u ke dritat. Ky quhet okazion, ky quhet okazion, është investim i sigurt në zemër të Rashbullit. Jemi larg Durrësit sa kilometra është? 2-3 kilometra, 4 kilometra. Maksimumi 4 kilometra jemi nga Durrësi. Hajde vlla, ju presim çdo gjë me dokumenta, garancia është e sigurt, besimi juaj, garancia, Garancia jonë. Se ne jemi garant. Besimi juaj, çdo gjë është në përgjegjësia jonë. Ciao gjithëve.